Tetinzanas, sot në Lëndën e Artit pamor klasa i 5, kemi temën personazhi im i preferuar në krijim. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi përshkruan një personazh që ka pëlqyer më shumë nga librat e lexuar, filmat ose bota e televizionit. Përdor imagjinatën dhe kreativitetin për të përfshirë personazhin e preferuar në një krijim artistik. Ndërthur ngjarjen me personazhin e krijuar dhe bën komente. Fjalët kyçe, personazhi preferuar, ngjarje, sjellje. Burimet, mjetet për këtë temë janë letër vizatimi, lapustila, laps, modele demonstrimi, foto të personazheve nga filmat dhe librat artistik. Situata e të nxënit. Cilat janë preferencat e veçanta për një personazh të bukur, apo të parë në filma, por edhe nga jeta e përditshme? Se cili nga ju mund të ketë personazhin e ti të preferuar? Personazhet për fëmijë janë personazhe që vin nga bota e filmit, por edhe nga librat e lexuar. Personazhi juaj i preferuar mund të jetë nga filmat apo nga librat e lexuara, përfshirë këtu edhe nga jeta e përditshme e mediave dhe botës së televizionit. Në figurë, në foto, shikoni një personazh shumë të njohur. Kjo këtu është Irushja, një personazh që ju e keni lexuar në përralla, e keni parë dhe në filma vizatimor. Ndërsa ky këtu është Harry Potter, është një personazh mjaft i njohur për ju fëmijë. Atë e keni njohur nga bota e librit. Por përveç këtyre, ka dhe shumë personazhe të tjerë. Në foto janë demonstruar Peter Pan, Ariel ose Sirena e vogël, Borobardha, Spiderman ose Spidermani, Froze, Goku, ka dhe të tjerë. Por ju do të zgjidhni personazhin tuaj të preferuar. Çfarë keni ju për detyrë sot? Për detyrë sot, si shikoni edhe në këto foto, ju do të vizatoni personazhin tuaj të preferuar. Por jo vetëm kaq. Vizatimi i personazhit do të bëhet me laps në fletë. Personazhi do të jetë i ndërthurur me mjedisin e ngjarjes, duke nxjerrë në pa cilësitë e personazhit, si forca, shpejtësia, fluturimi në ajër, bukuria apo hilet e personazhit. Secili zgjedh personazhin dhe ngjarjen e dëshiruar. Siç e patë në këtë foto, personazhi Borobardhës nuk është vetëm si personazh, ajo është rrethuar dhe me mjedisin ku ajo jeton bashkë me xhuxhat dhe kështjellën e largët. Po kështu, secili nga personazhet që tha më sipër ka botën e vet, kështu që ju përveç se do të vizatoni personazhin, do të vizatoni dhe mjedisin ku ai ka jetuar bashkë me lëvizjet e ti të nxirni pa në pa cilësit e secilit për tyre. Faleminderit dhe punë të mbarë.